Tensionon situata në malin e zi pasi qeveria ka ndryshuar kufirin administrativ të komunës shqiptare të Tuzit dhe një pjesë të saj ka kaluar Podgoricës. Kryetari i komunës, Nik Gjeloshaj, akuzon kryeministrin Zdravko Krivokapić dhe zëvendës kryeministrin Dritan Abazovic dhe thotë se ky është një vendim anti-shqiptar. Kryetari i komunës të Tuzit e kam në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Zoti Gjeloshaj, përshëndetje, sa e cënon komunën e Tuzit ky vendim? Përshëndetje për ju dhe për gjithë shikuesit e edicionit qendror, cënon në shumë aspekte, strategjike, mirë po edhe ekonomike. Në këtë pjesë ku kanë vend ndryshimin, kësaj është depodi, këtu është për grumbullimin e veturinave, dhe është një kompani shumë e fuqishme. Këtu mënyrë letrave kontabilitetit e ka një vlerë për mbi 15 milion euro, dhe është një rami shumë e male në atë që është ekonomia jonë. Ne kemë apel që ditë kom bërë shkresa, kom të ndua një herë që në bukur dialog të bisedojmë me qeveri që të thejmë këtë mos të bëjmë këtë ndryshim, mirë po ata nuk kanë reaguar dhe atëherë jim këtë obliguar që të reagojmë publikisht dhe të shojmë mënyrën se si duhet të zjedhme këtë punë, sepse mendoj që është me levizje edhe jo ligjore, sepse në parlamentin mazizi është aprovuar ligji, janë definuar vendbanimet, është i definuar teritori, mirë po kjo është një atak jo ligjor e kuptojnë e komunës tonë. Zoti Gjeloshaj, si do të kundërshtoni këtë ndryshim të kufirit që bëri qeveria?